Komuna e Qairit edhe ajo e Saraj do të marrin vetëm 1% nga buxheti i qytetit të Shkupit për vitin 2014. Bëhet fjalë vetëm për 19.000 euro ose për të krijuar një ide më të qartë, 5 herë më pak para se sa qyteti i Shkupit ndan për Skopitje të qenë vend acak. Krasimi i vrasht po i drejtë është bën nga këshilltari i PDSH-s në qytetin e Shkupit, Idris Orana. Sipas tij, ndarja e buxhetit të Shkupit është skandaloze dhe diskriminuese për shqiptarët, dhe ajo që është më tragjike, ndarja e fondeve kamare dhe aminin e këshilltarëve shqiptar të BDI-s. Ajo e cila është më poshtruese dhe më nënshmuese, themi se për qend endacak apo themi për kastrimin apo tretjen e atyre qenve parashifën 5 milion denar, kurse për shqiptarët 1 milion 120 mijë denar. Për skulptura dhe për mendoret të cilët janë në qytetin e Shkupit për mirëmbajtjen e tyre, siç është edhe tashmë aktual edhe për Car Dushani, i cili është okupatori, ka qenë okupatori apo vrasës i shqiptarëve, qyteti i Shkupit ndan 20 milion denar apo themi më mirë ofër 350 mijë euro. Ndërkohë këshilltari i BDI-s në qytetin e Shkupit Kemal Musliu thot se PDSH-ja nuk e ka iden se si ndahet buxheti i Shkupit. Sipas tij, gjysma e këtyre mjeteve ndahen për nevoja të përgjithshme, siç janë shkollat e mesme dhe ndërmarrjet publike që shfrytëzohen nga të gjithë qytetarët. Buxheti nuk mund të lexohet ashtu, për arsye se kemi të bëjmë për një buxhet për qytetin e Shkupit, ku prej shumës përgjithshme sa është para parë për vitin 2014, rreth 40-45% harxohen për nevojat e administratës së qytetit, për rroga, për punë përditshme e kështu me radhë. Gjithashtu ka projekte të përgjithshme, si për shembull 250 milion jipen subvencione për ndërmarrjet publike, për autobus më të ri, për kamiona special për mbeturinë e kështu me radhë, ndërsa këto autobus, pastërtia e qytetit është interes të gjithë qytetarëve, rreth 100 milion denar jipen për arsimin e mesëm, nërsa ne e dim se rreth 100 paralele në arsimin e mesëm janë paralele në gjuhën Shqipe. Edhe mandatin e kaluar nuk i kishin shumicën në Vëmërroja, por ato të gjithë projektet shqiptare pa kur një farë fije turpi i votoni që ishin në dëm të interesit shqiptar.